Porra. Aos de quê? Espia a cobras? Pô, com certeza, Gregor Cobra. Um emboba e cobras. E luta. Ser na cobra. Pronto, brava, Zadim. Cobra, de gosto para o carcão. Passou de seres boba, eu. Boba M, coche, isso é de 10 HD. Então é só de seres boba, eu. Foot and run. Boa beer. O nem boba é te. Mó! ET? Pode ter coxia, ET? Ela é um demônio. Tem um demônio? Ela me fala que eu bem bobo stem que eu bor. Nisso de vida me herde. Pô, pse? Me tregon? Pse pô me demônio? Arsyen tonë, folio e burë. Vetëm një sandije, prej sotit e i lirë. Ti dënë me më liru mu? Po. Pse, ku shije ti? Folje, pse? Do të ashem ma vonë shpërblimin. Vazhdova jetën tonë. O Zotë. Dhe pa që fatë një jetë. O Zot, unë i lirë, mas ka që viteve. O Zot. Merë pak ushqim. Edhe pse nuk më hahet e burë, po shpirtin dhët me majtë diqysh. Ty isha la Zotit ta shpërblen. Së kështë ishëm kobra. Tjonje. Po t'ishte kobra, këte doja ndoja. Këte kobrës. Po edhe këte doja ndoja për vetën.